Vet Kurani përdor këtë metodë për të zbutur zemrat e fëmijëve ndaj prindërve. Ai referohet femijerisë me qëllim që fëmijët të lidhen ngushtë me prindrit e tyre. E kush prej nesh nuk I kujton me nostalgji ditët e femijerisë? Ato kujtohet kur doja aq fort ta kapje maman prej dore. Ato kujtohet kur të lanë në shtëpi me njerëz të tjerë e ti qaje pasi doje të rrije vetëm me maman. Ato kujtohet që kur qaje natën, prindrit bënin durime nuk mërziteshin. Ato kujtohet kur prindrit e tu të plotësonin lodrat që ti dëshiroje, aq mundësi sa kishin, dhe të bënin ty të lumtur. Ato kujtohet kur luaje me shokët në lagjen tënde dhe prindrit e tu, pavarësisht punëve që kishin gjendeshin me ty, minut për minut, orë për orë nga meraku, edhe nëse ti ndoshta nuk I shikoje, nga që ata rrinin në largësi që ti mos të vjeshe në siklet nga shokët. Ato kujtohet, kur prindrit e tu shtronin sofrën dhe prisnin të voglin e tyre për ta filluar ushqimin. E, sa shumë sakrifica kanë bërë prindrit për ne. Ndoshta shumë prej tyre janë fshirë nga memoria jonë. Kënën, e cila tashmë ty nuk të pëlqen, kur ka qenë re kishte shumë ëndra, por ato u bën një, dhe ajo ëndër ishe ti. Baba I jot, heroi sakrificave para se të lindje ti. Sakrifikonte me punë halal për të mbajtur sa më mirë të voglin e tij. Dhe që të voglit mos t'i mungoj asnjë gjë. Njëherë, një musliman e kishte mbajtur nënën e vet në krah gjatë gjithë riteve të haxhit. Në një moment, ai del para të dërguarit të Zotit, Muhamedit. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të dhe me nënën në krah e pyet: "O I dërguari I Allahut, thua ta kem larë borxhin?" Dhe I jam mirënjohës për gjithçka që ka bërë për mua. Profeti Muhammed alayhis salam ja ktheu: "Jo, qoftë edhe një dhimbje gjatë lindjes nuk e shlyer. Ti e ke mbajtur në krah duke I ushtyer vetes mendimin se do ndroj jetë, ndërsa ajo të ka mbajtur me iden që të jetosh sa më gjatë. Vëlla dhe motër, duaj dhe respektoj prindrit. Gjendju pranë atyre. Mos I ndaj ata nga lutjet e tua. Kush I ka prindrit gjallë, mes dy syve, ti puth në ballë. Nëse prindrit e tu kanë dërruar jetë, Zoti ju bashkoft për gjithmonë në xhenet. O Zot, jep ju prindërve tanë udhëzim, shëndet, bereqet. O Zot, na bashkon në xhenet me prindrit tanë. Amin."